Në përgjigje të kërkesës së Washingtonit për të larguar trupat nga Venezuela, Kremlini nuk pranon të ketë dërguar atje ushtar, por vetëm specialist. Parlamenti britanik pritet të debatojë të premten lidhur me shkëputjen e vendit nga Bashkimi Evropian, ende e paqartë se për çfarë propozimi do të votohet. Ushtria malteze rimer kontrollin e një anije cistern e cila u rrëmbye nga imigrantët që kishte shpëtuar në brigjet e Libisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri edhe protesta sot me opozitës u shoqërua me përplasje me forcat e policisë, një grup manifestuesish tentuan në mënyrë të përsëritur të çajnë kordonin e sigurisë në hyrje të parlamentit. Në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi emëroi sot 8 anëtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke i dhënë fund bllokadës një vjeçare të këtij institucioni, por emërimi sotëm nuk e dha fund paqartësive në kushtet kur dy vende që kanë mbetur bosh u takojnë partive në pushtet, të cilat synojnë përfaqësimin në këtë institucion. Si përgjigje ndaj kërkesës së Washingtonit për të larguar trupat nga Venezuela, Kremlini nuk pranon të ketë dërguar atje ushtar, por vetëm specialist. Specialistët e ushtrisë ruse ndodhen në Venezuelë për të shërbyer në kuadër të kontratave që janë nënshkruar më parë për furnizimin me armë ruse, tha të njëjtën zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Zoti Peskov tha gjithashtu se Rusia nuk po ndërhyr në punët e brendshme të Venezuelës dhe se Kremlini shpreson që vendet e tjera do t'i lejojnë venezuelianët të vendosin vetë për fatin e tyre. Të shtunën 2 aeroplan të forcave ajrore ruse me 100 trupa në bord u ulën jashtë Caracasit, kryeqytetit të Venezuelës. Të mërkurën presidenti amerikan Donald Trump tha se Rusia duhet të tërhiqet nga Venezuela. Të gjitha opsionet janë të hapura, tha presidenti Trump të mërkurën në përgjigje të pyetjes së një gazetari nëse Shtetet e Bashkuara do të ishin të gatshme të dërgonin trupa në teren për të larguar trupat rusa. Senati Amerikan zhvilloi dje një seancë dëgjimore në vazhdën e rrëzimit të 2 avionëve Boeing 737 Max 8 për shkak të problemeve të dyshuara në sistemin elektronik të tyre. Në seancë, përfaqësuesit e institucioneve rregullatore të qeverisë për aviacionin morën në mbrojtje praktikën e deritanishme, në bazë të së cilës janë vetë kompanitë ato që certifikojnë sigurinë e avionëve të prodhuar prej tyre. Kreu i Administratës Federale të Aviacionit, Daniel Elwell, u tha senatorëve se punojësit që certifikojnë sigurinë e avionëve të prodhuar prej tyre janë përzgjedhur posaçërisht nga federata dhe mbikëqyrën prej saj. Fakti që federata dhe komuniteti i aviacionit identifikojnë së bashku rreziqet e sistemit dhe zbatojnë zgjidhjet e sigurisë, kjo kërkon bashkëpunim, komunikim dhe objektivat përbashkëta. Dekadat të tëra përvoje kanë provuar se kjo mënyrë shton njohuritë që përndryshe ne nuk do t'i kishim. Certifikimi i avionëve gjithnjë është mbështetur mbi shkëmbimin e informacionit dhe të dhënave teknike me industrinë. Por një senator demokrat tha se duke qenë se vetë kompanitë që prodhojnë aeroplan i certifikojnë ata si të sigurt, kjo mund të dëmtojë besimin e publikut. Fakti është se Federata e Aviacionit vendosi të bëjë certifikimin për të kursyer para, por kjo mënyrë nuk është as e lirë dhe as e sigurt. Është si të vësh dhelpërën të ruaj kotecin e pulave. Kjo mund të thuhet edhe për avionin 737 Max 8. Në nxitimin për të prodhuar avionin, për shkak të konkurrencës me Airbusin, disa element kritik të sigurisë u nënvlerësuan. Senatori republikan që mbikëqyrte seancën tha se ka patur shqetësime për marrëdhëniet e ngushta, siç i quajti ai, midis Federatës së Aviacionit dhe firmës Boeing, prodhuesit me qendër në Seattle të avionit 737 Max. Jo vetëm që rrëzimet e fundit të avionëve kanë tronditur besimin e publikut, por pyetjet që janë ngritur më pas lidhur me mbikëqyrjen e Federatës së Aviacionit mbi prodhuesit e avionëve, procesin e certifikimit dhe marrëdhënien e ngushtë midis industrisë dhe rregullatorit, kërcënojnë të dëmtojnë besimin tek i tërë sistemi. Kompania Boeing tha të mërkurën se nuk ka nevojë për rregullat e reja federale mbi mënyrën se si ndërton dhe i teston avionët. Ajo tha se është pranë përmirësimit të sistemit elektronik që nuk lejon bllokimin e avionit 737 Max në ajër. Ky sistem dyshohet ketë qenë shkaku i 2 rrëzimeve fatale të këtij lloji avioni. Megjithatë, ndoshta do të duhet një farë kohe që avionët Boeing 737 Max 8 të ngrihen përsëri në ajër.
Një shtetas amerikane veç shpallur neonazist pritet ta kalojë në burg pjesën e mbetur të jetës së tij. Mërkullën ai pranoi fajësinë, akuzuar për krime me bazë urrejtjen lidhur me vdekjen e një protestueseje gjatë tubimit të supremacisëve të bardhë në Charlottesville në vitin 2017. James Fields është dënuar tashmë për akuzat e ngritura në nivel shtetëror për mësymjen me makinën e tij tek një grup protestuesish, duke shkaktuar vdekjen e Heather Heyer dhe plagosur 19 persona të tjerë. Ai pritet të përballet me burgim të përjetshëm kur t'i jepet dënimi si për akuzat e ngritura në nivel shteti, ashtu dhe ato në nivel federal. Parlamenti britanik pritet të diskutojë të premten rreth një propozimi që lidhet me shkëputjen e vendit nga Bashkimi Evropian. Njoftimi u bë sot nga udhëheqësja e qeverisë në Dhomën e Komunëve Andrea Lencëm, por ajo nuk qartësoi nëse bëhej fjalë për një votim të tretë zyrtar të marrëveshjes që propozon qeveria për këtë proces. Javën e kaluar, kryetari i Parlamentit John Bercow tha se një votim tjetër lidhur me këtë marrëveshje do të zhvillohej vetëm nëse ajo do të ishte ndryshe nga një propozim që ligjvënësit e kanë hedhur poshtë tashmë 2 herë. Bashkimi Evropian ka rënë dakord të vonojë procesin e largimit të Britanisë deri më 22 maj nëse marrëveshja miratohet këtë javë. Të mërkurën, kryeministrja britanike Theresa May tha se ajo është e gatshme të dorëhiqet në mënyrë që marrëveshja e saj për daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian të miratohet nga Parlamenti. Ushtria malteze thot se një ekip e operacioneve speciale ka marrë kontrollin e një anije cistern e cila u rrëmbye nga imigrantët që kishte shpëtuar në brigjet e Libisë. Anija cistern El Hilbur 1 u ankorua sot në një port në kryeqytetin e Maltës, në Valeta. Ekipi i operacioneve speciale mori nën kontroll anijen rreth 30 milje larg bregut maltez. Ishte kapiteni ai që kishte nisur një sinjal që paralajmëronte rrezik. Autoritetet arrestuan disa imigrantë me mbritjen e tyre në Valeta. Ekuipazhi i anijes cistern i shpëtoi imigrantët të martën në detin Mesdhe dhe u nis drejt Tripolit për t'i kthyer ata mbrapsht. Imigrantët e revoltuar e detyruan ekuipazhin e anijes të lundrojë drejt Maltës. Të mërkurën, Bashkimi Evropian njoftoi se do t'ia fund patrullave detare në detin Mesdhe, të cilat kanë shpëtuar shumë refugjat në rrezik. Në Shqipëri, protesta e sotme e opozitës u shoqërua me përplasje me forcat e policisë, ndërsa një grup manifestuesish tentuan në mënyrë të përsëritur të çajnë kordonin e sigurisë në hyrje të parlamentit. Në përfundim të protestës, zoti Basha deklaroi se me kryeministin Rama nuk do të ketë as zgjedhje dhe as pakt. Nga ana e tij, kreu i qeverisë nga salla e parlamentit deklaroi se nuk ka ndërmend të ofrojë opozitës asgjë përveç se bashkëpunimit për reformën zgjedhore. Ndiqni për më shumë korrespondentin ton nga Tirana, Armand Mero. Protesta e sotme nisi me tensione që në momentet e para kur banorët e zonës së Astirit tentuan të kalojnë në rrugën e Këmbësorëve pranë Ministrisë së Brendshme, ku ishin arrestuar forca të shumta policie. Përplasjet vijuan më pas thuajse gjatë gjithë kohës në hyrjen kryesore të parlamentit, ku u hodhën shashka dhe tillmonëse të shumta. Ndërsa drejtuesit e opozitës mbani fjalime, një grup manifestuesish u përpoq në mënyrë të përsëritur thënte gardhin e policisë. Punonjësit e rendit nuk u desh megjithatë të ndërhynin me gaz lopëciellës apo me pompat e ujit për të sprapsur përpjekjet e protestuesve. Pas një qëndrimi të gjatë para parlamentit, në ndërtimin e udhëheqësve të opozitës, protesta u spostua para Ministrisë së Brendshme në shenjë kundërshtimi ndaj ndalimit të disa manifestuesve gjatë ditës së sotme dhe të tjerëve që janë arrestuar gjatë protestave të mëparshme. Si zakonisht, mbyllja e protestës u bë në selinë e Partisë Demokratike me një fjalim të shkurtër të kryetarit Lulzim Basha, i cili përsëriti se betejë e nisur do të shkojë deri në fund. Kush nuk e ka kuptuar, le ta kuptoj mirë dhe qartë. Zgjedhje me Edi Ramën nuk do të ketë. Pakt me Maduron e Ballkanit nuk do të ketë. Kjo betejë ka nisur për çdo shqiptar, ka nisur për të çliruar Shqipërinë nga qeveria e krimit dhe korrupsionit më të thellë që ka njohur Shqipëria në 30 vite. Nga salla e parlamentit, kryeministri Rama gjithashtu ripërsëriti se nuk mund të ketë asnjë lloj kompromisi. Hyn ata në zgjedhje, syn ata në zgjedhje. Zgjedhjet vendore do të bëhen në afatin e caktuar.
Ideja se këtu do ketë në një zhvillim dhe se do bëhet në një përmbysje e rregullat të lojës apo do bëhet ndonjë kompromis ku do futet si pjesë e kompromisit mandati që shqiptarët i kanë dhënë Partisë Socialiste për të qeverisur e vetme pa tjerë mprerë deri në vitin 2021, është një ide ngushëlluese për të ridalë prapë te gardhi të njëjtën tjetër. Zoti Rama bëri të qartë se vetmi ofertë për opozitën është që palët të ulën në tryezë për reformën zgjedhore. Kryeministri megjithatë theksoi se nuk do të pres pafund dhe se reforma do të miratohet për të plotësuar në këtë mënyrë dhe një detyrim që Këshilli Evropian i ka lënë Shqipërisë për hapjen e bisedimeve për antarësim qershorin e ardhshëm, tha ai. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Shqipëri, mos kthimi i pronave të shtetëzuara nga regjimi komunist është një prej çështjeve më të komplikuara që ende nuk ka marrë zgjidhjen e duhur. Një numër i madh pronarësh nuk arrin të marrin pronat e tyre që nga viti i 90 dhe deri më sot duke u endur në përdyrë gjykatash. Një nga rastet me historinë të cilit do të njohim në vazhdim është dhe prona e familjes Sotir Pluska dhe trashëgimtarëve të tij Xhaçka, sot me shtetësi amerikane që kanë filluar përpjekjet përpara 23 vitesh. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Trulli në pronësi të familjes Pluska dhe trashëgimtarëve Xhaçka është në mes të kryeqytetit, brenda ish-bllokut Famkeq, pjesë e hapësirës që rrethonte dikush shtëpinë e diktatorit Enver Hoxha dhe që i shërbente atij si lulishte. Gjykata e Tiranës u njohu atyre pronësinë qysh në vitin 1996, por Komisioni i Kthimit Pronave u bllokoi pasi brenda trullit disa sera lulesh dhe një kiosk për mbajtjen e veglave të kopshtarëve figuronin si pjesë e drejtorisë së shërbimeve qeveritare dhe pretendoi se nevojiteshin për shërbime shtetërore. Por kjo pronë e familjes Pluska Xhaçka nuk u përdor nga shteti, as nuk u kompensua, por në vitin 2001 Ministria e Ekonomisë dhe Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare ja dhanë me qera trullin serat brenda tyre si dhe një bar restorant ngjitur me to, por jashtë trullit për $1 metrin katror shoqërisë Marriott për shfrytëzim 10 vjeçar. Në një vendim të dytë në vitin 2002, Gjykata e Tiranës anullon vendimin e Komisionit Kthimit Pronave dhe vendos që sipërfaqja prej 1299 metra katror t'u kthehet trashëgimtarëve të Sotir Pluskës. Në këtë gjykim duhet këtë parasysh se kanë qenë palë në gjyq si Komisioni i Kthimit Pronave, Shoqëria Marriott, Ministria e Ekonomisë dhe Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare. Kundër vendimit nga të gjithë të paditurit, si nga Komisioni i Kthimit Pronave, Shoqëria Marriott, Ministria e Ekonomisë, Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare, është bërë ankim në gjykatën e apelit. Gjykata e apelit ka vendosur të lejë fuqi vendimin e gjykatës shkallës parë. Gjithashtu është bërë rekurs në gjykatën e lartë dhe gjykata e lartë ka vendosur mos ta marrë në shqyrtim rekursin e paraqitur nga palët pasi nuk ishte arsye ligjore. Edhe pse kaluan 10 vjet nga vendimi i parë gjyqësor pro tyre, urdhri i ri i gjykatës për të liruar trulli u zbatua pas 2 vjetësh të tjera, pasi pronarët ju drejtuan gjykatës së Strasburgut. Kërkesa që Strasburgu i drejton qeverisë së Tiranës për informacion, duket se detyron autoritetet të zbatojnë vendimet e gjykatës. Pas rrethanave të reja pronësore, Ministria e Ekonomisë, Shoqëria Marriott dhe familja Xhaçka firmosin në fillim të vitit 2009 një aneks kontratë, sipas së cilës Marriott vazhdon që ran me shtetin për lokalin për bri pronës, ndërsa për sipërfaqen përpara lokalit duhet të merrë vesh për qerat me familjen Xhaçka si pronare e trullit. Avokati i shoqërisë qeramarse thotë se kjo aneks kontrat vërteton që familja Xhaçka ka dieni se në pronën që ata pretendojnë sot të lirojë dhe dorëzojë zoti Artan Aliaj, ka patur edhe një objekt të ligjshëm që atij u dha me qera nga shteti në vitin 2001 për një periudhë 10 vjeçare. Familja Xhaçka ka abuzuar me gjykatën kur ka pretenduar përpara gjykatës se trulli është i lirë. Gjithashtu ka abuzuar kur kërkon ndihmën e Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit për prishjen e një objekti të paligjshëm, pasi që në 2009 është në dieni të ekzistencës së një objekti të ligjshëm mbi bazë kontratash ligjore ku dhe vet u bën palë. Avokati pronarëve Gazmen Zeneli, duke ju referuar të njëjtit dokument, thotë se aneks kontrata trepalshe përcakton shprehimisht se trulli pronarëve është i lirë. Zoti Alia kishte ndërtu pa leje në trullin ton, kishte ndërtu një kiosk, si po ta themi në gjuhën popullore, dhe kishte rregulluar ambientin nga brenda. Për këtë shkak dhe nga ana bashkisë u nxor leje për prishjen e këtij ndërtimi provizor. Ato janë ndërtimet pa leje. Zoti Alia s'ka pasur një leje për ndërtim atje. Në mesin e 2011-s, Ministria e Ekonomisë dhe Shoqëria Marriott, mëtej me emrin e ri Style Club, e rinovojnë kontratën edhe për një 10 vjeçar tjetër deri në vitin 2021.
Sipas ministrisë, qeramarrësi ka investuar 4 fishin e shumës së deklaruar në planin fillestar për rikonstruksionin e mjediseve të lokalit. Pronarët Gjaçka, pa ditën tetorin e kaluar, shoqërinë Style Club në gjykatën e Tiranës të lironte trullin e tyre dhe t'u paguante mbi $500,000 qera të prapambetura. Gjykata vendosi sigurim pa dije dhe bazuar në të, në nëntor të vitit kaluar, përmbarimi e liron truallin. Qeramarrësi Artan Aliaj nuk ishte në Tiranë ditën kur veproi përmbarimi, por paditi për shkelje ligjore bashkinë përmbarimin kërkoi largimin e gjyqtares Durata Balla nga procesi, si dhe rrëzimin e vendimit të saj. Procedura e ndjekur nga përfaqësuesit e familjes Gjaçka është në kundërshtim me ligjet materiale dhe procedurale të Shqipërisë dhe zotit Aliaj janë shkelur shumë më rënd të drejtat kushtetuese. Por më 20 mars gjykata e apelit la në fuqi vendimin e gjyqtares Balla, palët janë tani në gjyq lidhur me pretendimet për qerat e prapambetura. Nga ana tjetër, kontrata e qerasë lokalit me Ministrinë e Ekonomisë vazhdon deri në mesin e 2021 dhe qeramarrësi mund të ankohet edhe në gjykatë të lartë për vendimin e fundit të apelit. Palët vazhdojnë në përgjyqje kundër njëra tjetrës, duke zvarritur më tej këtë çështje pronësore, ashtu si dhe shumë gjyqe të tjera pronash në Shqipëri. Vështirësitë e pronarëve për të shfrytzuar pronat e tyre të sekuestruara padrejtësisht nga regjimi komunist para më shumë se 70 vjetësh ende vazhdojnë në Shqipëri. Pakënaqësitë e tyre drejtojnë ndaj qeverive të ndryshme pas komuniste në vend, që jo vetëm nuk kanë bërë sa duhet, por shpesh janë bërë pengesë për vendosjen e drejtësisë në çështjen e pronave. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, emëroi sot 8 anëtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke i dhënë fund bllokadës një vjeçare të këtij institucioni, por emërimi i sotëm nuk u dha fund paqartësive, me që 2 prej vendeve që kanë mbetur bosh u takojnë partive në pushtet, të cilat synojnë përfaqësim në këtë institucion. Disa prej tyre paralajmëruan ndërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese dhe madje edhe largimin nga koalicioni qeverisës në rast se nuk përmbushen kushtet e tyre. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë, Leonat Sheo. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, emëroi të njëjtën 8 anëtar të rinj të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në një komunikat të zyrës së tij thuhet se anëtarët e rinj të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë betuar që do t'i kryejnë detyrat e tyre në mënyrë të ndershme, besnike, të paanshme, profesionale dhe të ndërgjegjshme. Pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë Sami Hamiti, Florian Dushi, Adnan Rustemi, Nazlie Bala, Alfred Kinolli, Qemal Kurtishi, Erxhan Shpad dhe Stevan Veselinović. Por ende nuk është bërë emërimi i 2 anëtarëve tjerë që duhet të përfaqësojnë koalicionin e partive në pushtet, një pjesë të cilave ka shprehur pakënaqësi për mos përfshirje të përfaqësuesve të tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Aleanca për Armërinë e Kosovës, Partia Socialdemokrate dhe Nismat Socialdemokrate kanë kundërshtuar mënyrën e përzgjedhjes së anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe paralajmëruan dërgimin e kësaj çështje edhe në gjykatë kushtetuese. Partia Demokratike e Kosovës ka propozuar një anëtar për të përfaqësuar në KQZ, nga 2 sa i takojnë koalicionit qeverisës. Kjo ka ngjallur reagime të shumta dhe paralajmërimi i Nismës Demokratike për largim nga koalicioni i qeverisës nëse nuk përfshihet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryetari i Parlamentit, Kadri Veseli, një herësh kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, tha sot se koalicioni i qeverisës nuk lëkundet pas emërimeve të anëtarëve në KQZ. Kjo koalicioni qeverisë gjithmonë lëkundet për vetvetit. Për vetvetit, kur i ka ardhur koha dhe lëkundet, por besoj se ende është duke qëndruar. Për më shumë se një vjet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ishte i bllokuar për shkak të mosmarrëveshjeve në mes të partive politike dhe presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, rreth përfaqësimit të partive politike pas rezultateve të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. Emërimi i sotëm pasoi reagimin e së martës nga ambasada amerikane në Prishtinë, e cila e nxiti presidenti Thaçi të veprojë siç thuaj për t'ia kthyer këtij institucioni aftësinë për të punuar në mënyrë të besueshme dhe të pavarur për të mirën e popullit të Kosovës. Të njëjtën ambasadori amerikan Philip Kosnet mirëpriti emërimin e anëtarëve të rinj të KQZ-s, duke theksuar se Shtetet e Bashkuara mbështesin Kosovën në ndërtimin e besimit në institucionet qeverise, ndërsa shfaqi shpresën për emërimin e shpejtë të 2 anëtarëve të tjerë. Mosgjedhja e anëtarëve të KQZ-s kishte bërë që ky institucion, i cili me kushtetut mban dhe mbikëqyr sistemin zgjedhor në Kosovë, të mbetet jo funksional që nga marsi i vitit 2018. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo mbrojti shkurtimet e propozuara në buxhetin e presidentit Donald Trump për diplomacinë dhe ndihmën e huaj nga kritikat e ashpra, si nga ligjvënësit republikan, ashtu edhe nga ata demokrat në seancë e Kongresit të mërkurën. Kryetari i Komisionit të Dhomës Përfaqësuesve për Marrëdhënie me Jashtë, Eliot Engel,
I tha zotit Pompeo se buxheti i presidentit s'kishte asnjë shans të miratohej. Korrespondenti i Zërit Amerikës Cindy Sainz sjell më shumë hollësi nga Departamenti i Shtetit. 11 miliard dollar shkurtime të propozuara për ndihmën e huaj dhe Departamentin e Shtetit ishin në qendër të seancave të Kongresit të mërkurën. Projekt buxheti i presidentit i vitit 2020 parashikon shkurtime për sistemimin e refugjatëve, kujdesin shëndetësor global dhe programe të tjera. Si kryetari demokrat i Komisionit të Dhomës së Përfaqësuesve për Marrëdhëniet me Jashtë, ashtu edhe zëvendës kryetari republikan janë kundër shkurtimeve, kështu që ato mund të mos miratohen nga Kongresi. Ky buxhet, sipas mendimit tim, i tregon botës se politika e jashtme e presidentit Trump është mos angazhimi, tërheqja nga vende ku udhëheqja amerikane është më e nevojshme. Dhe ne dimë që vende që nuk kanë të njëjtat vlera si ne, si për shembull Kina, Rusia dhe Irani, janë të lumtur të mbushin zbrastirën. Megjithatë, unë jam dakord me kryetarin. Unë besoj se disa shkurtime kanë pasoja që do të na kushtonin më shumë në të ardhmen afatgjatë. Kjo është veçanërisht e vërtetë për shkurtimet në programet kritike humanitare dhe të zhvillimit që nxisin demokracinë, mbështesin rritjen ekonomike dhe sigurojnë burime që konsolidojnë stabilitetin në zonat ku ka rrezik terrorizmi dhe ideologjie ekstremiste. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo tha se është shumë i vetëdijshëm për kërcënimet që paraqesin Kina dhe Rusia, por tha se administrata duhet ketë parasysh edhe barrën që bie mbi taksapaguesit amerikan. Do të sigurohemi që Kina dhe Rusia të mos fitojnë një avantazh strategjik në një kohë rinjalërimit të një konkurrence mes fuqive të mëdha. Do të vazhdojmë përparimin drejt një çnuklearizimi përfundimtar dhe plotësisht të verifikuar të Koresë së Veriut. Dhe do ta mbështesim popullin e Venezuelës ndërsa përpiqet për një rivendosje paqësore të demokracisë. Zoti Pompeo tha se projekt buxheti parashikon një autoritet të ri për të mbështetur një tranzicion demokratik në Venezuelë, përfshirë deri në $500 milion ndihma të huaja. Në Turqi, partia në pushtet AKP me premtimet e saj për përmirësimin e jetesës, shtimin e vendeve të punës dhe rindërtimin e zonave të shkëtruara, po përpiqet të mposhtë partinë kryesore pro-kurde HDP në zgjedhjet lokale të së dielës. Një nga betejat kryesore është Diyarbakiri, qyteti qendror në juglindje të Turqisë, me popullsi kryesisht kurde, qendër e një kryengritje të gjatë të separatistëve prej disa dekadash. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Dorian Jones njofton. Në distriktin Baglar të Diyarbakirit, partia në pushtet e Turqisë AKP po sfidon në zgjedhjet e së dielës partinë pro-kurde HPD në një prej bastionet e saj elektorale. Kandidati kryesor i AKP-s, Hussein Boyuglu, po përgatitet për një tjetër ditë të fushatës. Njerëzit në Baglar duan shërbime, qetësi, duan punë dhe besojnë se këto do të vinë vetëm prej zyrtarëve komunal të partisë AKP. Ata kërkojnë largimin e partisë HDP, që për 20 vitet e fundit nuk solli asgjë, veç pa kënaqësisë në distriktin e tyre. Pjesë të distriktit Diyarbakir u shkatruan nga luftimet e ashpra, ndërsa forcat e sigurisë dëbuan separatistët kurd nga qyteti. Tani qeveria e partisë AKP është duke dhënë fonde të shumta për ndërtimin e kësaj zone. Zyrtarë të lartë nga Ankaraja e vizitojnë rregullisht qytetin për të vlerësuar përparimin para zgjedhjeve të rëndësishme lokale të së dielës. Partia AKP beson se imazhet e luftimeve pranë atyre të rindërtimit japin një mesazh fitoreje. Në rrugët e Baglarit, aktivistët e AKP-s besojnë se njerëzit janë gati për ndryshim. Ata nuk duan të rikthehen së shkuarës. 2 vjet më parë që penët e dyqaneve ishin pothuajse të mbyllura në Baglart, nuk kishte qetësi, kishte vazhdimisht shpërthime me bomba gazi, luftime dhe shumë zhurmë. Nuk ishte paqe, shërbime, punë. Policia mbron aktivistët e AKP-s. Në të kaluarën, pjesa më e madhe e distriktit ishte një zonë ku nuk lëviznin forcat e sigurisë. Në bastionin e partisë pro-kurde HDP banojnë rreth 400.000 njerëz. Gjatë luftës kundër separatistëve kurd PKK, forcat e sigurisë i kishin detyruar që të largoheshin nga fshatrat e tyre shumë banor të cilët jetojnë tani këtu. Megjithatë, qyteti Beyoglu duket se po e mbështet mesazhin e ndryshimit. Ne si tregtar ishim shumë të pakënaqur. Nuk mund t'i hapnim dyqanet, kishim gjithmonë shkatrime, aksidente. Fal Zotit që këta njerëz e ndryshuan gjendjen, prandaj zgjedhja jonë është partia AKP. Beyoglu është përballë një betejë të vështirë.
Duke patur parasysh nga njëra anë mbështetjen për partinë HDP në bastionin e saj Baglar dhe në anën tjetër zemërimin e banorëve ndaj masave shtypse të kësaj partie kohët e fundit. Por duke se qyteti po i var shpresat tek njerëzit që shohin drejt së ardhmes. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump akordoi medaljen më të lartë ushtarake, medaljen e nderit për reshterin Travis Atkins, i cili vdiq në Irak në vitin 2007, ndërsa po mbronte shokët e tij nga një sulm vetvrasës. Presidenti Trump i dorëzoi medaljen djalit të tij, Trevor Oliver, në shtëpinë e bardhë. Korrespondentja e Zërit Amerikës, Karla Bab, njofton më shumë për jetën dhe sakrificën e ushtarakut amerikan. Trevor Oliver ishte vetëm 10 vjeç kur babai i tij, rreshteri i ushtrisë amerikane Travis Atkins, u dërgua në Irak për të dytën herë. Ishte një njeri shumë i fortë, kishte kurajën më të madhe që kam parë tek ndonjë njeri. Ai ishte edhe një baba shumë i dashur dhe shembull i ushtarakut. Ushtria amerikane ishte frymëzimi i tij. Në fushë betejë ushtarakët e tjerë e shikonin si një vëlla të madh që udhëhiqte me shembullin e tij. Të kërkonte të bëje diçka ndërkohë që kishte filluar ta bënte vetë. Por përpara se të dërgohej për të dytën herë, babai i tij, Jack Atkins, veteran i luftës së Vietnamit, i kërkoi që të ndronte mendje, duke shkuar në një mision më pak të rrezikshëm. Nuk donte të dëgjonte diçka të tillë. Më tha që unë jam antar i këmbësorisë dhe aty është vendi im. Në 1 qershor 2007, Travis Atkins dhe njësia e tij u përballën me 2 rebel në Irak. Ai luftoi trup me trup, duke ulur në tokë njërin prej tyre. Ai u pozicionua si një mburojë njerëzore për të mbrojtur të tjerët. Ish rreshteri Sandaio e pa përleshje nga mjeti i blinduar ku ishte pozicionuar. Ishte e qartë se ç'po vinte, rezultoi se mbani një lek vetvrasës. Ai pati vetëm një fraksion sekonde për të vepruar dhe e sakrifikoi veten për të mbrojtur mua dhe të tjerët që ishin të pranishëm. Për bashkëluftëtarët, askush nuk do ta meritonte këtë medalje më shumë. Ai tejkalonte të gjitha termat që përdoren për të përshkruar veprime të tilla si trimëria dhe heroizmi. Travis ishte një heroi vërtet, një hero amerikan. Shansin që më dha për të jetuar shpresoj që po e justifikoj duke bërë më të mirën e mundshme. Për familjarët, medalja e nderit nuk mund të krahasohet me nderimin dhe respektin e vetë bashkëluftëtarëve të tij. Respekt për mënyrën se si ai jetoi, shërbeu dhe bëri sakrificën më të madhe. I'm grateful he did the job that he did and that he saved those young men. Jam mirënjohëse që shpëtoi gjithë këta djemë të rinj. Ishte një ushtarak i mirë dhe bëri atë që duhej. He was a good soldier and he did what he needed to do. Ata thonë se medalja njeh sakrificën e tij për një vend mirënjohës. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër.